Reshjet e dendura të borës në disa zonat të vendit dhe reshjet e shiut në pjesën tjetër të teritorit kanë bërë që autoritetet të mobilizohen për situatën. Në qarku në kukësit raportohet se trashësia e borës në zonat e thela malore ka kaluar në bë 20 cm, por rrugët nacionale kanë qenë të qarkulueshme me zingjirë. Në qarku në shkodrës në malsitë madhe dhe fusharës, disa akse kalohen me vështrisi dhe me zingjirë për shkak të prezencës e dë dhe ngricave. Në Dibër është arritur të shblokohet nga forcat në teren rruga e Arbrit, bajpasi qaf Muriz, e cila të shtunë në blokua për shkak të reshjeve të dendur të borës. Gjithashtu të kalueshme janë edhe akset rrugore për shkopi bulqiz, ura e vashës dhe klos bure lullës. Grupet po vjojnë monitorimin e situatës në ato zona kërësisht malore për rikëthimin energjis elektrike dhe pastrimin e akseve rrugore. Në qarkun e korqës, reshjet e borës filua në orët e mbrëmjes e të shtunës, por më pas intensiteti i tyre ka rënë. Reshet janë shoshuruar edhe me erë të fort. Njoftohet se ndërprerjet e energjisë elektrike ka patur në të bashkim po gradec, dhe vol dhe malic, por grupet e punës o shoesi janë në të për të rivendosur lidhjet. Në qarqet e tjera të vendit, nuk janë raportuar probleme nga kushtet e motit. Agencia e mbrojtje civile u bënthire qytetarve të kufizojnë levizjet në zonat ku ka prani akulli dhe të qarkullojnë të pajisur me goma dimrore e zingjirë.